Në pak muaj, për të dytën herë, punonjësit në portin e Shëngjinit, konkretisht sektori zjarfikës, protestojnë për shkak të mosmarrjes së pagave të 3 muajve të fundit. Punonjësit zjarfikës shprehen të zhgënjur nga mosmarrja e pagave dhe kushteve të punës, dhe në qoftë se situata vazhdon kështu, ata do të bllokojnë hyrjen e portit. Ne vazhdojmë mos pagohemi, mos marrim rrogat tona. Dhe ky problem vazhdon vazhdimsi, pra, kena hyn prak mbyllës muaj tret pa marr rrogat. Çfarë i thonë? Dhe këto kanë një përgjigje. Përgjigjja këtu na, ku ti marrim, çfarë të bëjmë? Ta nuk kanë një ndër gabime më të vështira ka bën drejtori është mos shpallja falimentit portit. Se do mos u shpall falimenti portit, ne dëmtohemi na pa përjashtim gjithë për një arsye shumë të thjeshtë. Sepse nuk ta duhet me na shmang, me shkatruar ndërmarrjen gradualisht, gradualisht financiarisht, për të shmang shumë probleme ligjore, sepse këtu ka shumë gjona që janë harxhuar me miliona lek. Për shembull, këna rast në Vinçi ta që si ka me transferim nga Durrësi, ku ka këmbyer me një vlerë shumë bove lek, që në Slavator që është ble me një vlerë shumë bove lek, që këto janë mjete fiktive. Ka ardhur 2-3 herë droga dhe janë harxhuar me miliona lek shqiptare, gjëja për thellimin e Kalacit. Dhe janë bërë shumë dhe investime fiktive. Në vazhdimësi, cilat kanë ndu ekonomikisht dhe kanë shumë këtë ditë në morën tonë. Pa më thënë dikush nga lartë, që zëdëri, a shkrenë kjo rapartë, kjo sektorë, unë s'mun hikë, se e kam të dërim ligjore, kam shumë firmë. Është era dytë që protestojmë, kuptohet për punë në rrogave, për punë në paketës grandin e antikrizë, paketën në antikrizë që ne nuk e kemi marë si zjarfiksa, se çdo zjarfikse në tonë Shqipërinë e ka marrë grandin, paketën e dekriz, këtu nuk na kanë dhënë as paketën, le që na i takojnë edhe pagat e ulta që kemi, na takojnë ta marrim këtë paket, këtë nime ekonomike që nuk na dhanë, po ne kemi, po banë 3 muaj, me një prill banë 3 muaj që ne nuk kemi marrë rrogat. Ne si sektor, i kanë dhënë me pikatorë, diku ja kanë dhënë atyre, këtë sigurisë ja vëllën djemë, duket. Ne jemi të përsekutuar, përse i përket rrogave, përsa i përket nimave që mund të na japin, nime që na japin si sektor zjarfiks dhe infrastrukturë dhe tona sektoreve këtu në port. Porti po shkon, nëse nuk do, nëse kemi shumë bose tani, ne kemi met vetëm të blokojmë këtë portin, të dalim të përpara, të blokojmë, dhe risa të t'japin rrugë zgjidhje. Dalja jo në protest është mungesa e mos pagesës për 3 muajve. Bigar kesa modhe si basë informacionet e shokve, është të grumëll. Ja ku a keni atë ndërtesër, atë dere në hekrit, është marketingu. Roga merët, marketing s'ke në kërkon. Unë zjo personale me drejtori nuk kam. Unë i kërkoj. Kontrollit lartë të shtetit vinë të bëjnë auditit tu. I ka të vinë, edhe i herë, kontrollit lartë. I bëjë thirje, krimit ekonomik. Ta verifikojnë drejtorin e portit se bëbahat një vjedhje e malë. Pra ne nuk paguhemi ne. Dalë në punë, jam i dytyruar me dalë. Se po s'dole unë në që në ti ke venin shënkoll, se ke praktisë punën. Për mas zotin qilë, ke ju i kena shprese. Se zani jonë do të digjot dikon. Kemi 3 muaj për pa marrë rrogat. Kemi marrë overdraft. 3 herë ka rëtë mesajë i bankës. Kur do vini, paracitit i për shtyre në overdraftit. Në zonë të në shkollë të lartë. Fëmijët tanë. Kush do përgjigjet për ne? Kredi po, drita uj po, kur vjen mungesa, kur ato i mojnë ato komandë vaneset, kurse ne s'na jep kush, po këtëm na jelën të treja rrugët bashkë, hajde gjusat keqës, po atë zbën fjallë, e zdi ku të angona, ato nuk na japin asiloj rrugë zidhit, na zdim që me bëhën, vetëm me lam punë një shkarkum lekt zvinë, pakten, na po vim, po nëjmë falë, se një mojmë shtetin, se në shteti. Një në sektorit transportit, ndërkim shkarkimi të anijeve, edhe në si të shokë tjerë, që s'kina marrë rogën. Edhe ju keni 3 muaj që s'kini marrë rogën? Pa. Kena banka, kena drita, kena ujë, si që foli, para folë, si. Zdo me ditë kërkush, se si jetojmë ne. Kam 7 veta në shpi, që jetojmë drita, ujtë, të gjitha. Nuk e përbëllojmë do të jetesë. Që për që më artë, këtu s'ka punë, kush s'në pagunë, si të punojmë? Punojmë edhe s'në pagu kush. Edhe nëse nuk vim një ditë, se punojmë privat, normal, drejtori bënë presion, ju heqë edhe nga puna.
Në takimin me drejtorin e portit, atyre u është thënë se parat do t'u kalojnë me këste për shkak se nuk kanë fonde të mjaftueshme. Aha, kanë gjetë vetëm me pjesa. Do, edhe në të shumë. Edhe në të shumë.